Mire njerëz zhvilluan pelegrinajin e përvichëm në kishën e Shëndout në Laç. A i përkoj me 13 qershorin që njëhet si dita e shenjtit. Rituali i 13 të martave për pelegrinët nga e gjithë vendi është i veçantë, pasi si pas tyre në këtë vend ka ndodhur mrekulli të ndryshme. Besimtarët e krishterë si dhe njerëz të tjerë zgjedhin të martat e shenjta për të shkuar në kishën e Shëndout, ku luten për veten dhe njerëzit e tyre të dashur. A natë e madhe sërë, në zëtë shenti që në nëmë, me në një mund. I bojmë thirëm, me në falë gabimet, ma në një mund. A dhinë shpeshtu? Po, unë kam marë për gjithë të martë, se jam me fugarë, në kam promu dhe njerët. Kam marë për vjetë. Me një mëzotit, po, për shdo vjetë. E bojmë këtë punë, se jena besimtuar shumë. Besojmë në shtenitin e shtanu, edhe ko bo mërkullina. Luta ma shumë për tjerë se për vedi. Edhe unë lutëm për një fëmijë të vogël. Sonte, se nuk e kam këtu, kam jashtë shtetit, po lutëm për ta. Rituali parashikon që njerëzit që vinë nga vende të ndryshme ta kalojnë natën në mal, në vendin ku ndodhet objekti i kultit. Kisha e Shëndout është bërë një vend i njohur jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të rajonit. Aty çdo vit kryejnë ritualin e të martave 10 ramira njerëz.